gülüm diye de başa kırda atmosfer için asalım da bir üst. Mütras dönüm başına diye durur da falenderur da grupit spiftiaj që vinë vazhdimisht dhe ndihmojnë shoqërinë nga Smira si dhe grupin e balleve nga Zhegra. Sot special nga Shkupi, musafir të Shoqërisë Kulturo-Artistike Jeruz Ramadani nga Smira, janë është orkestra Vëllezërit Curri që kanë ardhur të nderojnë përfitorin e 40 të shoqërisë, kanë ardhur të nderojnë Smirën dhe vitin në përgjithësi. Mos harrojmë se edhe në orkestrën e vëllezërve Curri janë dy Smiras, mentori në violin dhe drejtori në kitarë. Në vazhdim të dëgjojmë këngën Qamëria në interpretim të Nehat Curri, kurse në vazhdim këngën Ballë të Arbrit të nduar nga Nexhat Kumrov, historik të nëshkë. Yeah.
këtë program artistik e përfundojme një kolaj të madhëve me motivin nga Karanaku luajtur nga grupi i madh. Thank you.
faleminderit nga zemra dhe njerëz që ishin këtu për ta ndarë këtë moment me ne, pra shënimin e 40 vjetorit të funksionimit me sukses të shoqërisë kulturo-artistike Gjenus Ramadani nga Smira. Miru ta kofshim në ngjarje tjera të mira.